dita e djeshme ishte e kopshme për familjen Tahiri në Vaganicë të Mitrovicës. Krye familjari Hazir Tahiri u gjet pa shenja jete në shtëpinë e tyre dhe dyshimet e para janë se 40 vjeçari i ka dhënë fund jetës së tij, raporton Sinjali. Me rastin e vdekjes së tij, vajza e të ndjerit ka bërë një postim prekës në rrjetin social Facebook, ku mes rreshtash ka shprehur dhimbjen e madhe që ndjen me ikjen e babait të saj. Babi, të gjithë thonë, ke ikur, por s'është e vërtet, sepse brenda meje ti jeton për jetë. Lam të mirën tënde do të nuk e shqiptoj, baballarët jetoj në zemra dhe unë këtë e besoj. Si e këtu dhe kur mës do t'jesh, më dhe mbi kja jote një cop zemre më heq. Mungesa jote ndje e gjdo dit, tani që së të kom më dhe më ky shpirt. Ti ishe një baba i mrekulueshëm që me fjalë se shpre dot, i lutem Zoti që të jem e ty edhe në tjetrën bot, shkroi ajo në Facebook. Ndryshe për motive akoma të panjohura, i ndjerit dyshohet se i ka dhënë fund jetës duke u varur në balkonin e shtëpisë së tij dhe fatkeqësisht nuk arriti të shpëtojë. Në vendin e ngjarjes janë kryer të gjitha ekzaminimet e nevojshme nga ana e njësive policore, teksa trupi i pajet është tërhequr për t'u dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion. Siç mësohet lidhur me rastin, prokurori i shtetit ka urdhëruar nisjen e hetimeve dhe zbardhjen e rrethanave në të cilat ka humbur jetën viktima.